Në këtë insert, do t'ju prezentoj me shenjat e horoskopit të cilat nuk i kontrolon dot asnjë mashkull. Dashi, ky shenjë karakterizohet nga një personalitet i fortë dhe një prirje për veprim të barabartë. Prandaj gruaja e shenjës së dashit e jeton marrëdhënien e dashurisë me të njëjtën frymë me të cilën përballet me punën dhe jetën shoqërore. Binjakët, gratë binjake rrallë zbulojnë natyrën e tyre të vërtetë. Pas disponë në shmërisë dhe mirësisë tyre, shpesh fshihet një aftësi për analizë dhe kuptim të detajuar të partnerit. Kur diçka nuk u përshtatet më, ata largohen. Peshorja, personalitete shumë të lidhura me hapsirën e tyre personale dhe mirëqenjen e tyre. Gratë peshore preferojnë të jenë vetëm se sa të shoqërohen nga një burrë që u imponon disa kufizime ose që nuk është në gjendje të dialogojë. Akrepi, ndryshe nga të lindurit në shenjën e dashit dhe në shenjat e tjera, gruaja akrep vëren me shumë kujdes, sidomos në fillim, duket pothuajse e friksuar. Megjithatë, pas kësaj disponueshmërie të dukshme, fshihet një karakter i lirë dhe shumë krenar.